Jemi gati të njohim me parashikimin e motit për ditën e sotme. Këtë të enjte, vendi ynë do të ndikohet nga kushtet të qëndrueshme atmosferike, kjo për shkak të depërtimit të masave ajrore të thata dhe më të ngrohta të cilat janë me origjinë jugore. Moti parashikohet i kthjellët në pjesën më të madhe të territorit, ndërsa për pjesën më të madhe ditës përjashtuar vranësirat kalimtare, kjo në orët e mesditës, në relievet malore do të kemi dhe rreshe shiu të izoluara. Kemi një rritje të temperaturave me 1 grad maksimale sot kap 30 gradë Celsius. Dalim pak edhe tek vendet e rajonit njemi me temperaturat përkatëse. Prishtina zgjohet me temperatura 11 deri në 26 gradë Celsius, Podgorica 17 deri në 27 gradë Celsius, Athina 21 deri në 30 gradë Celsius dhe Shkupi 13 deri në 31 gradë Celsius. Shkurtimisht u njohet me parashikimin e motit për datën 26 shtator. Dhe tani pyetja e pamundur. Pyetja e pamundur në Wake Up. Pyetja pamundur për sot është pikërisht kjo. 34% e njerëzve thonë se kjo gjë ju rrit vetë besimin. Çfarë mund të jetë? 34. Për të dyja sekset, për të dyja gjinit. Të dyja sekset. Okej, okay, mirë. Edhe femrat, edhe meshkujt. Komplimentet. Është një gjë e mirë. Mos fol shumë enxhi se do. E bukur si përgjigje, po jo, nuk është ajo. Falni. Është diçka tjetër. Lutem enxhi pusho. 34% e njerëzve thonë se kjo gjë ju rrit vetë besimin. 069-442-8873. Nuk e bërë si duhet. Shtrat, ore mos flisni. Shtrat, të lutem. E thua dot këtë numër, të lutem. Jo, nuk e them. Po nisem për në shtetin Bektashi. Shtrat. E ke dire, ke gjithmonë një rrje tash, është mirë psikologjikisht për ne Bektashi që kemi edhe jo praktikantë si po. Okej, dakor. Fitoni një kupon nga Encatini për pyetjen e pamundur. Fitojeni. Ka dhënë një email. Nuk e di nëse tani nuk e di nëse kjo është e vërtetë. Emaili i shtetit Bektashi, më falni që e nisa ditën me këtë. Ju falë shumë ndjes. Ditë gjengur. Por ishte një email që merri dhe mua. Tani nuk e di nëse kjo është e vërtet, edhe nuk besoj. Po mund të jetë. Sikur ka ardhur një email i cili thot: "Dëshirojmë të informojmë se tani ditutje, të gjitha komunikimet dhe pyetjet në lidhje me shtetin sovran të Urdit Bektashi duhet i dërgohen përfaqësuesit të përshtatshëm në mënyrë të veçantë për çdo mision diplomatik, pyetje apo kërkesë të organizuar për takime dhe diskutime në lidhje me shtetin sovran të Urdit Bektashi. Ju lutem korrespondencën tuaj ta drejtoni tek zoti Filan Fisteku." Që ka dhe emailin, mos ma përgjom më rëzotrisës, jemi të febzil të mërëshëshëm. Si e ka emailin, po me shesha ka të buar të gjithve, nuk besu se është problem. Shiko, e vetë një arsye, pse unë nuk po e lexoj, është sepse unë dyshoj në vërtetësinë e kësaj gjësë. Nëse kjo është diçka që ka bërë vërtet. Po varet si është emaili. Emaili mbaron me çfarë kupton ose te teksti si është shkruar. Bektashi@atc.org. Është mbaresa. Bektashi@atc.org. Se mos janë hacker, a ke parasysh që kanë marrësh? Nuk e di domethënë. Që ne do bëjmë shtet të ri. Do të flisim me këtë pra janë zyrtarizuar që nëse keni pyetje, ka email zyrtar, flisim ambasadorin ton. Për shembull. Urdhro. Nëse ti bën një krim, të tipit ti vjedh një bank në shtetin shqiptar. Okej. Dhe shkon në shtetin Bektashi. Në natyrën. Po. A mund të jetë një ndërligje që nuk ka ligje, nuk arrestohesh. Ske kështu. Ske marrveshje ekstradimi me shtetin Bektashi. Është puna. Sipas atij që ikin në Dubai, po thjesht do hysh në shtet brenda shtetit. Jena lidem. Do ishte bukur, po. Si jena lidem. Jem direkt në shtetin Bektashi. Po mund të jetë, mund të jetë. E kalon atë vijën dhe ja bën ne. Nuk ka dot. Duhet ta mendojnë këtë gjë. Po nëse bën një grim. Kur të krijohet shteti. Nuk dallohesh se kush je, jo krim, po grim. Grim. Një grim të mirë. Po gjithsesi, e pash që është është bërë e madhe kjo gjë, është bërë e madhe. Do të thotë ka qenë një gur i madh që është hedhur në lumë dhe tani të shikojmë se çfarë do ndodhi. Tash kush po mbytet lumë që të ka vë gur, sa më nxjerr. Po, kush do të mund të qita ndjer. Ja, jam aty gur. Okej. Okay. Gur bëhet kalaja. Mure. Ne po bëjmë shtet. Teraz gur bëhet e kemë si gur i madh. Tamam. E kshum. Okej, okay, mirë, siç po ju thoshim, programi sot do të jetë fantastik. Shpresojmë, urojmë dhe lutemi. Urdhro. Nëse do të propozonin mua si që të ishe kryeministër. Ishte Bektashi, do të pranoje? Sigurisht. Do të shkoja tek zyra e Ledionit, do të sa ta do fillojnë rekrutimet. Do të jepja s'mund të sa të bësh. Për një marrëveshje për mbylljen e kësaj kontrate pune, që unë t'i shërbej adeu tim. Patjetër. Si Bektashi. Bektashi. Jam po. Po sigur, po sigur që ka. Ne ata jepim siç janë bukur. Jo, emisionin ne ta bënim për shtetin Bektashi, pra do ket programe televizive në shtetin Bektashi. Ne do tani emisionin gjithë sa lek do na afroj. Paguajnë mirë, dashurë vetë. Do të filloj avash. Do të filloj me ndryshime të vogla.
do të themi për shembull aferim, sa herë që ti thua një gjë të bukur, do të them aferim. Aferim, po. Aferim, po, edhe kështu që është. E xhumat do themi. Si është tjetra? Real një falni se ata bektashishtën e flas dobët. Bektashishtë dhe nëse mos ngatrohen. Leha elham se mos ofendoj njerëz. Jo, jo, ke qenë ndonjë dia më bash. Jo, jo, jo. Se si di shumë mirë këto gjërat. Jam 100% domethënë. Merë ndësi që një kandidat për kryeministër të shtetit të keni nëse e bëni, kështu që ja. Propozimi jonë është Blendi. Se unë kam ndar punën. Unë do kandidoj për kryeministër për shtetin shqiptar. Ajo që mbën e fundit që mos zgjatemi shumë. Ti do jesh Ti do jesh homologja ime, ne do merremi vesh bashk. Shpresoj. Por do thashë atë kam vënë për shkak që në mediat e huaja kur është folur për të, kishte shkruar edhe The Sun, gjithashtu tabloidi The Sun. Po, thoshte që edhe përqindroheshin te kjo, do jetë tolerant me alkoolin dhe veshjet. Domethënë gjithmonë kanë tek toleranca ndaj alkoolit. Këtë i lexon ti, alkooli të shkurton jetën. Alkooli është toksik, do të thonë pa alkool kështu. Po gjithë përmendin, ama alkooli det atje, kupton? Unë mendoj që shteti Bektashi do jetë toka e premtuar. Në sensin, ti nuk ekstradohesh në shtetin shqiptar nëse bën krime dhe je brenda shtetit Bektashi, ti mund të pish alkool pafund. Mund të pastrosh para sa dush. Të duaj, mund të pastrosh para. Jo, se realisht do ka premtuar. Ndërkohë që mendoj, gjitha mëkatet bëhen aty. Aty është, aty do jetë kështu, PD-di do të jetë i ftuar në shtetin Bektashi. Për po, gjithsesi, po thosha, sa bukur. Mendoni që ndërsa ecën përpara Shqipëria në rrugën e integrimit në Bashkimin Evropian. E bukur do ishte. Shteti Bektashi futet në Bashkimin Evropian përpara Shqipëris. Jo, nuk do futet. Ajo është ideja. Mos futet. Nëse shtrëngohen gjërat për shkak të integrimit, edhe ti nuk bën dot ca manovra, atje mund t'i bësh. Ke gjithmonë shtetin Bektashi me bankat e veta, me gjërat e veta, e kupton? Edhe mund të pensionohesh atje. Okay. Mirë, shumë mirë. Fillojmë programin me këngën e parë. Shtetin Bektashi. Vetin, ç'është kjo vetin? Vetin u bën Manin Tomon, po ha do të mish. Je i vetuar. Se jemi gati të vijojmë me pyetjen e ditës për sot. E kemi një çik spicy, spicy. Pyetja e ditës është kjo. A është okay të lidhesh me ishin e një shoku apo shoqeje? Eu. Mhm. S'na kishte shkuar mendje. Ju mund ta shkruani në 0694428873. Pra pyetja është kjo. A është okay? Pra është në rregull për ju të lidhesh me ishin e një shoku apo shoqeje? Po mirë, më që e bëre këtë pyetje Enzi. Ana Fornia, si e mendon ti? Me thënë të drejtën, është çike si keq. Është okay apo jo? Është çike si keq, më? Çike si keq, më dakord, çike si keq më është. Po çohesh në mëngjes. Po çohemi. Varet nga dinamikat e gjës. Jo, nuk besoj që vlen për çdo rast. Po jo, question, po jo. Po tash dashuria është shumë e madhe, mund të jetë po. Okej, do të thotë që mund të jetë po, pra, është okay to vendi. Ose do e pyesësh atë shokun ose shoqe, ore, ke probleme? Edhe po ta jo, po dashuria është e madhe si debesh. Ti do sakrifikosh miqësinë për këtë dashuri. Se shoqja s'të mban më shoqe, më kupton? Është pranë të marrësh si klesh.